Meshtë emisionin 05, shpresoj të ketë pëlqyer pjesa e terenit që kam realizuar gjatë së jave në qytetin e Ferizajt dhe tashmë në vazhdim do ndeshni storjen e përgatitur nga kolegja jon Arta. Unë jam Emrinur Çamçakalle, vim nga Turkia edhe që tashmë për momentin jetoj në Kosovë. Arsye që jam marrë në Kosovë është pej biznesit bovit tam, edhe kemi vendos me familja me arë këto me jetu, që 4 vjetë jam Kosovë, edhe Kosovë më pëlqen të jepër shumë. Po, është që unë e qona më njësë edhe shkoj shkollë gjatë javës edhe mas shkollës shkoj në Kristianës. Ta në vikendet që të dalë me shoqet, dalë me familje kështë. Mu, ma shumë, une, kur jam marrë dhe të parë Kosovë, s'ko menu që ketë ka me më njoftu mu, a i dënë me serialet të mija kështë. Edhe ta në, kur jam marrë, ketë më kanë njoftu a i dënë me filmin e Fazilitës. Edhe jam ko shumë e lumëtur se s'kom përët që ketë kam e më njoftu. Kam lujtë të në Kosovë, u konë një festival film, edhe halja s'ka dalë veç a i dënë janë të e ndrejqë filmen. Seriali jam që më pëlqenë ma shumë të u konë Fazilitë, edhe i ty të kërgën Qekler, Lillet e Vetëmuar. Këto ma shumë të më kam pëlqenë se u konë vendi kryesore që kam lujtë në film edhe u konë ma fan. Okej, okay, për i ka zëjtë në film, që u konë Gjarje, është film e Emre Ruzgar, edhe atje jam ko shumë e vogël, edhe kena pas pjesën me Vjell Sena, edhe se na konë të vogla. Mandej u konë kështu, edhe jena konë kësë fëmit pa ba, pa mam, edhe na ka thonë që me vjell telefonët, edhe ka merë të konë të për të larkë, edhe ka, që jam konë të për të larkë, edhe pjesën që kam pas me vjell telefonat, të e marrë telefonat, ka orë një burë, edhe më ka vërtit më bujke qaj të bo, tani më mi jam erdhë dhe më nële, edhe nja ka po burit, edhe është film, tani buri me në kepër në me dhe nga ka dashme në qëmë polisi. Pari kur halas jam konë serialeve, u konë që jam konë shumë e vogël, 4 gjys, edhe i thash momi që po du me konë aktore edhe, dhe jam konë të këshur qatar Lillet e Vetëmuar, që qaj serial që e du ma shumë të. Edhe tani kur e kam këshur, thash momi që po du me konë si kjo aktore, edhe atë për qitë seriale kanë lip aktoret edhe, saune, edhe më mija me ka që mu në aktërimet, edhe më kanë, ajde në më kanë marrë për qaj. Më pëlqen Demetës Demir edhe Afra Sara Qollo. Serialeve, një ona që është që ka lujtë të Jelu Qafkën, që që thashtë të lujnë në Kosovë, e Demetë është që me mu pat lujtë, të e ka pas emrën Lale. Po, filmat jo në Turkis janë ma kështu filmat ma të vujtë, edhe kështu që janë se reale, edhe si njerës që a bojnë, edhe unë e kam menduar që për që ata kanë këqyrë këtë njerës edhe edhe në tërqisht e këtë edhe të shmunon me këptu e kështu. Po, po, këtë më ka njoftu kështu edhe kër jam marrë të parë, këtë më kam kështu që njëm ka bo edhe aje që aje aktore që ki lujtë edhe unë jam edhe jam që di se s'kam prit. Po, më ka njoftu edhe në Kosovë edhe në Macedoni edhe ma shumë plot vene që kam shku. Edhe për Kosovën që po folje, jom qudi shumë, sa edhe se kom prit që Kosova qash shumë e këqyr seriale turke ose seriale në tërë që kam ljut. Jo, mas pare më ka pëlqy gjua shumë, se edhe pak për në gjenë me Turkin kështo. Edhe për mu, unë e kom su gjurë Shqipa shumë letë. Kështo, dy muj më ka ardhë me kuptu njerës, e një vjetë u kun që me folë kështo taman. Edhe për mu, kënë gjo është që i patej për letë, sa edhe në zipë se, për më ka duke, për shumë shvete ka më mësu. Ja, fjallët ka orë ma e fështirë dhe cilat të duket ma interesant, kur e thu? Po, është ma e fështirë është gjithë, se në Turki s'kena që të fjallur, të edhe në që thënë, s'kena, për që ata më ka orë pak e fështirë edhe me mësu, edhe me përdor fjallin, e për fjallët... S'kam menduar. E di që do në fjallë të jam për në gjash me Tërkin, është për shembol qaj, që edhe ju e thune, kësmet, Allah Allah, edhe ju e thune, e ka plot kështo që në gjash me Tërkin fjallë. Po, po, e kam vritë, ama une për vitë s'kam shku heq në darsë me Kosovë, sa ma qëtu me shoqni, e di paka shumë, ama e di që edhe për në gjash në Tërki, se në Tërki jam kom plot. Po, se ne, shumë e dukështu me bo madhajt.
Për gjatë në shtapë, përmenoj që bëj, pëse jo. Okay, atëherë, anë atërgon, a ke posë ndo një ofertë këtu në Kosovë për me luin ndo një seriale, dhe a ke posë në gjuhën turkë, apo në gjuhën shqipe? Po, e kam posë ofertën kur jam mordë në fillim në Kosovë, u konë qka ka shpia, edhe më patën thirë, ama në atërë së pata ditë gjuhën qash mirë, edhe tani së pata shku se adin, ma mirë me mësu gjuhën shqipe, tani me shku. Ok, tash nëse veç të thirën prapë në qako shpia, kështë shku? Po, kështë shku se adin. Tash e kam mësu edhe shqipën edhe, po kam qapë me aktrime, edhe kështë shku. A mundesh me nabot lutëm për fund një përshëndetje në gjuhën turke? Po, qëpë të shekre dhe në bizit dhe dinë dhe qënë, ben shonë hala Kosovë dhe e shërëm, ama jini projekt lale bëjnë Turkja dhe gërë bilirsiniz, sizle çok seviyorum, kanala abone olup, like etmeyi unutmayın.